Pra mbanesës së Xhesela Malokut, prej më shumë se 24 orësh, qëndrojnë dy punonjës policie, e reja e cila kishte patur marrëdhënie dashurie me Recep Rajën, djalin e deputetit socialist. Prej kohësh ka qenë në ngërcënimet e ishte dashurit të saj, për shkak të cilave ajo është detyruar, siç ka pohuar dhe vetë, të tërheqë më pas denoncimet. Prej ditës së djeshme, ndonë se pas më shumë se 2 muajsh nga dhunimi i Xhesjeles në një dhomë hoteli, Recep Raja është vënë në mpranga. Paralelisht, Xhesjela ka kaluar në mbrojtje. Ndonë se shpesh deklarimet e saj kanë qenë kontradiktore, ekspertiza mjekoligjore pas rastit të dhunës në fund të korrigut nuk lështek për të rinë. Baba i tij, deputeti Raja, ishte sot në mjediset e parlamentit dhe dalje i tha se nuk kishte ndërmend të largohej nga radhët e socialisteve, ndërsa më pas përmes një statusi në Facebook u shpreh se ai nuk kishte ushtruar trysnimi policinë dhe se prokuroria duhet ta çojë çështjen deri në fund. Por në kallëzimin që ish në komisari Emiliano Nuhu ka bërë më 30 korrik ditën kur kishte marrë në pyetje vajzën, ai ka thënë se është kërcënuar se do të zhdukej së bashku me familjen, pikërisht nga niprit e deputetit. Ngjarja ka marrë për masa të forta politike. Opozita sërish akuzoi sot policinë dhe prokurorinë. Çfarë e bën ngjarjen akoma më të rënd është se akuza për përndjekje është ajo që ra dakord vetë për dhunusi dhe baba i ti deputet në natën e 21 korrikut, kur në praninë e një oficeri policie e detyruan vajzën e torturuar që ta tërheqë dëshminë e saj. Prej asaj nate, derisa skandali u bë publik, prokuroria nuk ka bërë asnjë veprim, megjithëse opozita e ka denoncuar këtë fakt. Policia bëri gjithçka për të fshirë gjurmët e krimit dhe tani thjesht po bëjnë shohun e radhës. Nga Ministria e Brendshme nuk vonoi përgjigje përmes zëvendës ministres Romina Kuko. Kallëzimi dhe ndjekja penale e të kallëzuarve nuk u mbyllën nga policia edhe pse denoncuesja insistoi të tërhiqte padim. Brenda 24 orëve, pati reagim ndëshkues, duke pezulluar dhe proceduar penalisht në prokurori punonjësin i cili nuk veproi konform ligjit të procedurave standarde. E rithekësojmë se policia e shtetit nuk është ndjerë e intimiduar nga asnjë palë dhe nga askush, dhe veprimet e saj kanë qenë korrekte. Ministria e mëshon faktit se pavarësisht tërheqjes së denoncimit nga vajza, ajo e ka çuar çështjen në prokurori se ka ndëshkuar një punonjës të saj, ndërsa përish në komisarin Nuhu se nuk ka përmbushur detyrat e lëna nga prokuroria çështjes. Për Zyrin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.